Shabanuk Smajli, si kryetari i zonës së parë të qytetit, bashkë me Zana Shabanin si qytetare dhe Agim Aliun si kryetari Ferizajt, më 16 maj nënshkrua në agendën e kontratës sociale, që ka për qëllim fuqizimin e lidhjes së qytetarëve me komunën e Ferizajt për realizimin e projekteve të përbashkëta. Uksmali ishte zgjedhur në dhjetor kryetari gjysmës së zonës veriperëndimore të qytetit në kuadër të procesit të stërzgjatur të këshillave lokale që ende nuk ka përfunduar. Por bazua në lista zyrtare të zgjedhjeve që i ka siguruar televizioni Tema, Uksmali kishte votuar në zonën e parë të qytetit, ku ishte kandidat më shumë se një javë pasi kishte votuar edhe në zgjedhjet për kryetar të fshatit Jezerc. Emri, mbiemri, numri i telefonit, numri personal dhe nënshkrimi janë të njëjtë edhe në listën e zgjedhjeve të këshillit lokal të fshatit më të lartë malor të Ferizajt. Uksmali ishte i fundit prej votuesve të listuar. Kenan Gashi, antari Komisionit Komunal, si përfaqësues i shoqërisë civile, ishte pjesë e antarëve që organizuan dhe përcollën zgjedhjet në Jezerc. Gashi ka thënë se procesi zgjedhor është bazuar në ligjin për zgjedhjet lokale. Ne kemi njoftuar çdo tubim publik që kanë marrë pjesë në zgjedhjen e për kryetarët e bashkive lokale edhe këshillit, që kanë njoftuar pjesëmarrësit me ato persona, ato individ që janë të bashkisë lokale. Nuk guxojnë të votojnë, edhe nëse njëri prej tyre ka votuar në një proces dy herë, ai proces duhet të anulohet në dy vendvotime. Në fund të dhjetorit, UEFA-qja e komunës e uronte Uksmalin pas fitores me 137 vota. Në listën komunale, Shabani ishte listuar si votuesi 181. Në këtë proces ishte i përfshirë tashmë ish antari Komisionit Komunal nga radhët e vetëvendosjes Brahim Osmani, i cili dha dorëheqje pasi si shef i ri i grupit parlamentar të VV-s është pjesë e Komitetit për Politikë dhe Financa. Pra këtë nuk e di, në momentin që e kisha ditë nuk isha kisha leju këtë sens, sepse nuk ka të drejtë as të votoj dhe as të zgjidhet të prokuratorit i zonës së të caktuar, pra ose qytetit ose në profshotra, pra në momentin që pra do të informohet edhe nga antori ynë i komisionit, pra do ta paraqisë më njëherë tek media se nuk ka mundësi të ndodh kjo. Pra në dijenin time, pra në planin time nuk ka ndodhur kjo. Uksmali ka pranuar gjatë një bisede telefonike se kishte votuar në qytet dhe në Jezerc, por ka refuzuar që të deklarohet para kamerës. Megjithatë, ka insistuar se votoi me rekomandim të Kenan Gashit, i cili i ka hedhur poshtë akuzat, duke thënë se të gjithë votuesit ishin paralajmëruar që të mos votonin më shumë se një herë për një kryetar dhe kryesi të këshillit lokal. Fal, ai nuk gozon me votu në Jezerc, nëse kanë adresa ti e letë njoftimi në Ferizaj dhe aktualisht në santu jetu në Ferizaj. Në uzimin administrativ të MAPL-s thuhet qartë se përgjegjësia për zbatimin e procesit të zgjedhjeve të kryetarëve dhe të kryesive të këshillave lokale i takon kryetarit të komunës, në këtë rast Agim Aliut. Drejtori i Gjeodezisë dhe Kadastrës Sabri Murseli, i cili përfaqëson ekzekutivin në komision, ndodhet jashtë vendit, por zëdhënësi kryetarit Aliu Selim Marevci ka thënë një përgjigje të shkruar se komuna e Ferizajt nuk ka pasur informacion për votimin e dy feshë të Uksmalit, por është zotuar se në momentin që do të vërtetohet votimi Uksmalit në Ferizaj dhe Jezerc, Komisioni Komunal do të nxjerrë një vendim sipas mandatit ligjor. Gashi ndërkaq që ka pranuar se ka pasur ankesa për votim të dy feshë në disa vende. Ne kemi ndohë disa prej qendrave me të cilën duhet të verifikohet disa prej qendrave apo bashkive lokale që kemi dyshime në ato procedura. Ende nuk është përfunduar procesi për të shqyrtuar disa prej ankesa me të cilën ne kemi personalisht. Unë kam dyshime me të cilën ka pas qytetar që ka votuar dy herë me një zonë. Ministria Administrimit dhe Pushtetit Lokal që monitoron procesin nuk ka kthyer përgjigje deri në momentin e përgatitjes së raportit. Osmani opozitës mendon se zgjedhjet në zonën e parë të qytetit dhe në Jezerc duhet të përsëriten. Pra, ajo zonë, pra, në cilën do zonë që është zgjedhur duhet të shkojë në rizgjedhje për shkak se nëse ka votuar dy herë nuk mund të jetë prokuratori asaj zone të caktuar që është zgjedhur tash. Kjo duhet të shkojë në rizgjedhje më një herë. Dy zonat protestuese edhe ka votuar edhe është rizgjedhur. Zgjedhjet për këshillat lokale ka mbi 6 muaj që ka nisur e nuk po përfundojnë, edhe për shkak se komisioni ka arritur numrin e kufizuar me uzim administrativ prej 40 këshillash lokale, ende pa mbajtur zgjedhje në Kosinë, Lloshkobare dhe në rodhime të epërme.